Një orteg dëbore në Brezovici mori jetën Arjan Daci, djali të ish-kryetarit të kuvendit të Kosovës dhe kreut aktual të Akademisë së Shkencave në Gjat Daci. Kanë qenë dy persona të përfshirë nga orteku, por ndërsa Arjan Daci, zëvendës ministri i diasporës në qeverinë e Kosovës, ka humbur jetën, shoku i tij Ardian Bakalli është tani në gjendje të mirë jashtë rrezikut për jetën. Janë kohën jashtë pistës, janë skiator të mirë për orteku se vetë, njoni shok për jatimve, ka pas a i rëbegi nuk ka qelë, ka pështu. Kusë Arjani ka metë, na jena munu shumë shpejt i kena nëzirë, muj me thonë 50 minuta, 45 minuta që ashtu të jena organizuje, na kom 50 vjetë atë e lypë, po kër e gjetëm, kena u shokun. Drejtori i Agjencisë së Mjedisit në Kosovë Ilir Morina, thotë se është marrë vendim që të mbyllet qendra e skijimit në Brezovicë për 2 ditë në mënyrë që të vazhdojnë hetimet, por edhe për shkaqe sigurie. Gjendja është shumë e vështirë, për shkak të rreshjeve shumë të mëdha brenda 2-3 dite, dhe nuk ka qenë e mundur të pastrohen as rrugët, as pistat edhe gjithë qendra. Përkundër angazhimi shumë të madh, janë paralajm ruar, mirë po dashamirës të sporteve ekstreme faktikisht i dinë rregullat, po dalin pak jashtë rregullave dhe kanë shfrytzuar pjesën jashtë pistës dhe në ortekun që është krijuar ose në orteqet që mund të këtë qenë dy, njëri prej tyre i kanë zënë.